Rikthehemi edhe një herë ngjarjes rëndë që raportuan pak më parë të shtëna me armë zjarri u raportuan mesditën e sotme pranë një lokali në afërsi të Gjykatës së Tiranës ku mbeti i vrarë një person dhe është plagosur dhe ish-prokuroria Adriatik Cama aktualisht avokat. Në këto momente do të kem në komunikim të drejtë për drejtë kolegun Julian Kasapi për të na treguar më shumë se çfarë ka ndodhur. Atëherë, tjetër ngjarje e rëndë Jul këtë herë në kryeqytet dhe që duket paktën nga dhënat e para sikur nuk ka lidhje me natyrën e ngjarjeve që ka ndodhur në qytetin e Vlorës. Çfarë ka ndodhur mëngjesin e sotëm? Po, Kristi, faktikisht një proces divorci ka përfunduar në vrasjen e ish bashkëshortit. Faktikisht bashkëshorti së bashku me gruan ka qenë proces divorci, ndërkohë që viktima ka qenë duke konsumuar një kafe së bashku me avokatin, ish prokurorin e dosjes 21 janarit Adriatik Cama, kur dyshohet, paktën nga dhënat paraprake të policisë dyshohet se babai i bashkëshortes pra ka mbërritur dhe ka qelluar nga pas disa herë me pistolet viktimën. Të paktën këto janë informacionet para këtë derim tani të policisë, por që nga të shtënat është plagosur dhe ish prokurori pra tashmë avokat Adriatik Cama. Ende nuk dihet nëse babai tashmë identifikuar nga policia vetëm pak momente më pas do të kemi dhe generalitetet e tij. Nuk dihet ende nëse ka qelluar qëllimisht pra në drejtim të avokatit apo ka qenë nga të shtënat që janë derdhur drejt të riut viktimës, por që sipas policisë ai dyshohet se është larguar me një automjet tip Hyundai dhe që është vënë ndjekje nga patrulla shqiponja apo dhe nga shërbimet e tjera të policisë. E gjithë ngjarja ka ndodhur farpranë Gjykatës Civile Tiranës, aty ku dhe zhvilloi procesi pra procesi i divorcit në një prej bareve të zonës, farpranë gjykatës pra, pranish ekspozitës kur viktima së bashku me avokatin e tij po konsumoni një kafe dhe krejt papritmas babai ish bashkëshortes pra për të cilin kanë qenë në një proces divorci është afruar dhe ka qelluar disa herë me pistolet. Deri në këto momente policia pra siç u thash ka bërë të mundur identifikimin e autorit, të shpallur në kërkim dhe se dyshohet pra që lëviz me një automjet tip Hyundai, ndërkohë që të gjitha patrullat e policisë janë ngritur disa poshtë bloqe tek zogu i zi, por dhe ndalje të Tiranës për të bërë të mundur arrestimin e tij. Ndërkohë Jul, ish prokurori Adriatik Cama është një emër i njohur për drejtësinë shqiptare apo jo? Po, Kristi, ish prokurori Adriatik Cama ka pasur disa dosje të rëndësishme sa i përket drejtësisë në vend, kur rikujtojmë atë të 21 janarit, por gjithsesi në dosjet më të fundit ai ka qenë dhe avokati ish efektivit Nevaldo Hajdaraj, pra i cili qëlloi për vdekje Klodian Rashën. Kujtojmë dhe një ditë më parë u dha dhe pretenca e prokurorisë për Nevaldo Hajdarajn që kërkoi 20 vite burg.